Fatkeqësisht, ajo që pam ishte pothuajse e njëjta gjë, duke ju shmangur shpjegimit që duhet u jap qytetarëve shqiptar, se pse po bllokon votimin e ligjeve të pakundërshtueshme dhe pse po mban peng progresin e Shqipërisë. Edi Rama me ndërgjigje të plot ju shmang një gjëje. Nuk foli vetëm për atë çka mund të bëj aktualisht opozita shqiptare për të ndihmuar rritjen ekonomike, të zhbllokojë parlamentin dhe të japi investitorëve më shumë besim.